kushtë kam rëzi të ro, trënda file që e ljur. Kushtë kam rëzi të roj, trënda file që e ljur. A i gjakovari, ku të pas ka gjetur. A i gjakovari moj, ku të pas ka gjetur. Gjakova, me mera ka zgjedhur. Trënda file vajze bukur, trënda file qelur. O djalin nga Gjakova, me mera ka zgjedhur. Vajze bukur, trënda file qelur. Djali nga Gjakova, me mera ka zgjedhur. Nderuare, filluam kështu me Edi Furrën, me zërin e ti fantastik, me bendin e ti fantastik, dhe falenderoj shumë Edi Furrën që erdhi, gjeti kohë këtu të vi në sfidën tonë përfundimtare, praktikisht në super sfidën. I kemi dy zonja të cilat i kanë kaluar të gjitha sfidat që nga muaj i shkurt 2014 e deri tani në dhjetor, dhe tani janë të gatshme, kanë stres normalisht, janë të gatshme që të ballafaqohen njëra me tjetrën. Unë mund të them që në fillim që të dyjat janë shumë të mira, që të dyjat janë fituese, pavarësisht se njëra shkon me gjep pak më të mushën, shkon me 3.000 euro në gjep. Por, ta them edhe këtë, se në këtë emision do ta kemi edhe përfaqësuese në Podravkës, e cila do ta sjell çekun prej 3.000 eurosh, natyrisht, paret kanë me shku në përmes bankës, duhet mu pagu tatimi, e duhet mu pagu ai sigurimi pensional, edhe këto zdi sa i mori mori një 2.700 euro, por është e mirë që kanë paguar tatimin dhe që i shkon në sigurim pensional. Dhe ky është një fitim ekstra që bëhet përmes këtyre 3.000 eurove që i jep Podravka. Unë mund të them që unë e fola shumë edhe gjatë komplet kësaj periudhe kom fol shumë, se unë e qështu foli shumë, kom qef me fol shumë edhe kalzu që jam shumë e meqme. Mirë po, ato që vërtet janë të menqme dhe që janë shumë të zonjat në kuzhinën tonë, janë Petje Kongjeli dhe Labinota Korça. Unë do të pozicionohem elembelem belbasia, sara sara komasia, hiq, biq, kras, niq,
Cito, mere, cito, heq. Unë e shkoj të fetia, fillimisht. Fetie, sot kemi thonë, kemi para gjellën, gjellën kryesore, ëmbëlsirën. Çka kemi pregatitur për para gjellën? Unë gjeri vendosa kështu masi është emision që jepet përmes televizionit edhe shohin shumë femna, shumë shikues. Menova që me bo diçka jo kështu me tgatshme me para gjella që shkojnë, po me bo para gjell me brumna. Po. Do kemi bë dy rollata, nëse veç mjafton koha. Po. Dy rollata, njënën kemi bë me spinaç, njënën kemi bë me spica. Okej. Okay. Do me bëni palent. Okay. Po. Edhe kemi bëni buk, po, kemi bë biftek. Biftek. Po. E për ëmbëlsir? Kemi bë kapela franceze me çokoladë. Kapela franceze. Po, për shkak kohës ma merre çat për farsa çatë. Faleminderit. Shumë bukur. Këndej te Lavinota. Çka kemi rrush? Për para gjell, po? Kam është një lloj rollade. Po. Pej brumit edhe ajo. Po. Mushkni të pulës. Okej, okay, bukur. Për gjell kryesore është guguman. Po. Është me disa shtresa. Okej. Okay. Për ëmbëlsir është folia dashurisë. Me dashurisë. Kapri. Folia dashurisë, a ki bo burrit tënë folien e dashurisë? Po, që fjo. A i ka pëlqy? Shumë. A i ka pëlqy ma shumë folia dashurisë, a ato senet që ti ki bo të mira, po goqën e këto qilbyrekun e... Jo, folia dashurisë. Folia dashurisë, po se edhe ngrunë shumë, që rekur të të tash, a i... Taj, nashtë, a dyrë. Për ndryshe, ta themi edhe këte, ta cekim edhe këte, se Lavinota, këto speca të mbushura me grosh dhe me mish të bluar gjithmonë i bën. Edhe këto mbahen në fritz. A është çështë? Kjo është sjell në studion tonë e gatshme. Ne ju e dini që sfida nuk duron gjëra të gatshme. Megjithatë, njërën prej këtyre, edhe këto po i dhimen mas shumë ti Lavinotës, njërën prej këtyre ne do t'ja lejojmë që ta vlerësojnë miqt ton, me lejen e fetie, sa bën fetie? Me lejen e fetie, se që këto mo të te për ju dhimë që Lavinotës. Por, Lavinota e ka për detyrë që këte ta spjegoj fare mirë, ty marë edhe spec, do të shkojmë në sheshin 21, ta marim një spec që të nga të regoj edhe pak grosh, që të nga të regoj Lavinota se si pregaditet. Ose edhe pa ato, mundesh me na i spjegu, në mënyrë që na ta dimë, edhe ju miket të mia, ta dini të kuptoni se si e pregadit Lavinota këtë. Ndërsa, salca tjera që i ka sjell Lavinota, kjo është salce gatshme, kjo është... Kuk që atë kuka e mirë? Kjo është e gatshme e bleme e këtil. Këte e ka preg... Edhe kjo e gatshme, por vetëm salamën ja ka shtu Lavinota. Mishin e ka sjell të marinuar, edhe këtë duhesh me na e spjegu se si e pregadit, se fundja mish tjetër nuk mund të marrim. Por këto dyat nuk hyjnë në vlerësim dhe sallata ruse. Jo, sallata franceze është kjo. Çfarë sallatë është kjo? Jo, është sallatë që vetëm që e bën vet. Nuk ka emër. Në Lavinota. Por edhe kjo është dashur të bëhet në studio dhe jo në shtëpi. Kështu që specat po ja lëmë që t'i vlerësoj juria, ndërsa këto po m'vjen keq Lavinota. Sa ato t'u dhimshin mas shumë ti. Ato dhimshin gjito. Ose që pe bojmë, cilën? Jo, one pejlo këto edhe kjo tjetë. Po, kjo është mishi se s'kemi mish tjetër, por këto nuk do t'i vlerësoj juria për shkak se janë pregaditur në shtëpi dhe ne nuk guxojmë në asnjë mënyrë të dalim jashtë rregullave të lojës apo të garës son të madhe. Okej, okay, Lavinot, zemër, mere qëto. Faleminderit. Qashtu, ti pshirë në që ta gishta që non stop ilpi se jom tërpi, ojk. Mishtë të nderuar ju e dini se sot nuk do ta kemi recetën e cekës për shkak se kemi dy gra që janë të përgatitura shumë që ta sfidoj njëra tjetërën në 1 orë 30 minuta. Kemi shumë pak kohë që t'i shohim të gjitha ato që këto dyja do t'i përgatisin. Prandaj cekës dhe olës, për shkak se edhe këshilla e olës do t'na mungoj sot, cekës dhe olës nga një mpuq, ndërsa
Po ju them, 1 orë 30 minuta i keni. E kemi bërë një lëshim të vogël për labinotën, por megjithatë unë e di që ju do ta kuptoni, miq të nderuar. Edhe fetia e kuptoi, edhe tha po, s'ka problem fare. Dhe ne nuk do t'ishim këto që jemi sot këtu, po të mos ishim solidare me njëra tjetrën. Ndërkohë, unë kërkoj nga regjia të më tregoj se a mund të fillojmë me përgatitjen. 1 orë e 30 minuta i keni për të përgatitur gjërat në tavolinë. Këtu nuk përfshihet pjekja, këtë e dini, nuk përfshihet pjekja, do të thotë pjekjen mund të bëjmë edhe më vonë, por asgjë tjetër nuk mund të prekim në tavolinë. As të bëjmë do një glazur, as të modifikojmë pjekjen, por pjekja po goqa qka do tjetë, pitea qka do tjetë, ajo përfundon me atë. A jemi gati? Fillojmë. Okej. Hajde, ta shojmë me qka do të merësh mas pari labinot? Me gjellën kryesore. Me gjellën kryesore. Ta shë duesh me spjegu. Si e ketë marinu mishin? Tu ka krep, veget, pak biber, dy lukë vaj edhe dy lukë mil. Okej, do me thanë me mjele ke. Krep, biber, veget, vaj. Sa ke qitë vaj? Vaj dy lukë. Dy lukë edhe dy lukë mil. Okej, sa që ndronë mishin kështu? Sa duhet të qëndroj, marinus, këtë njërë? 24 orë. 24 orë preferohet, okej. Qka do të përgatisësh me mish? Me mish është guguman. Okej, është recetë tradicionale Gjilonit, apo qka është? Jo, është e turqis. Okej, mirë. Është e sheshme dhe se po. Okej, sa ke mish këtu? Këtu 250 gram. 250 gram. Okej, urmërat. Këtu i ke qitë, jera atu. Fetia, qka keme pregatit ti? Ta shpeboj mas por e pjekjen këto rolotat. Okej. E mishin do me lonë fund. Okej. Për mi kry këto një herë. Tu mishit i kom qitë vaj ulliri, kopër, belmedi, rozmarin, kom qitën biber pak. Edhe veget. Edhe veget. Okej, me vaj ullirit. Me vaj ullirit. Ekstra. Do me thonë, rolotat do ti pregatis është me... Filem, po, me spinaq, një me speca të koq, edhe me to. Edhe të të bëj një qëmprem të në koha, të bëj një pogaqit vogël, me flita, edhe kitë palentën që të të bëj me të kolomajtë. Shumë bukur. Me mirë kolomajtë. Okej, me që të ndëruar. Sot ju, veç keni me najtë dhe keni me thonë, oh, qështë jom që aty, a na ljumë që jena këto, se të gjitha këto do t'i provojmë. Edhe të them që prej fillimit që... Në shkurt të muaj të vitit 2014, të gjitha recetat që kanë ardhë në studio prej grave tona, do të botohen në fletushkën diçka pozihet recetat e grave garuese. Praktikisht që titull diçka ka mundru, qështu ka mund bo ma atraktiv, ma i bukur, dhe ju do të keni në duar tuaja atë fletushkë, natyrish, kush dëshiron të ketë, e... Mësafiret e mija kanë mi gjithë vetën ashtu aty bukur, të regullume, edhe recetat do të përshkruhen të gjitha prej o deri në zhë. Ta përmendim edhe këte, se edhe këte labinota e ka sjell të gatshme, duesh me na tregu, kur fillon me pregadit, duesh me na tregu se si e ke bo, në mënyrë që shikuset dhe shikueset tona ta din. Dhe me thonë, edhe që të leshim pjavojmë në minuta se kjo duhet me najtë shumë në frigorifer, kështu që s'ka mujt me ardhë me punu këtu, se duhet, sa duhet kjo me najtë në frigorifer? 12 orë mas pakti. 12 orë mas pakti. Dhe me thonë, krej këto pregaditen për një fest, apo për mësafir që i thret një të tregon me ko që keme pas mësafer. Po, e dini me ko që keni me pas mësafer, do me thonë 24 orë ma heret të gjitha mund të pregaditen dhe pastaj finishi të gjeri. Okej. Tash pas pjekim speca. Tu i qita të bërë të vitë veç.
Që, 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 që. Pse se mërshë ti qito dhe e me ka ju me po? E, sekundita që morë me provoj. A po, a, okej, bukur, shumë. Me mikri pun të vetë. Shumë bukur. Gjiri, une mishna që i ku marinu, komplet. Po? Une prapë s'mi përdori tjertë. Këto kemi përdori? Vishë to, pra kom përdori. Po, po? Se une i kom edhe dy frigorifer që i kom shtirë, amstekon. Po? Edhe mishin e blumë. Për çka i ke marrë ato? Për gjellë kërësore janë. Oke, pëse s'po do në i përdori? Unë që sështë adim se cila në mas i ku marinu tana. Ti përdori, se na ta lejum tash mishin me e përdori, ti lejum specat edhe ta lejum atë të ambëlsirës. Po. Dhe me thënë, tri gjana kryesore i ki të lejume. Mund është edhe mishin e marinum që e ki aty me e përdor, edhe nuk e kena pare problem, dhe ti a tha që nuk e ka problem, kështu që e përdori zemër krejt. Ok. Post që aty në që janë të bleme, do të thotë. Në regull. Ato mujë mi servu, po nuk vlerësohen. Ato nuk vlerësohen. Ne natyrisht vlerësojmë diçka tjetër, vlerësojmë këngën e bukur që e sjell Edi Purra. O, zama ku i prizreni, Zrenit, o zama ku i bardhe. Ama, qelu zone pri zrenin tim, aroma i tema, mu shpirtin e me dashmi, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Prizrenit, me stagimi tu i shëndrit, por si lulja e argendit, shkon gjithi tu i vlutoru. Ja qëtë domatet? Domatet. Okej. Domatet e prejra rumbullak pak matë gjana. Qëka qëtë tash më mija ta? E ke nesë purën po? Po, tash e bëj topla prej mishit blun. Po, edhe ja qëtë prejra? I qëtë këto, mas nej specat e ngrin. Okej. Mas nej këpurdat. Okej. Dy gota uj të këpurdat. Atë sosin prej karota edhe kashkarau. Kjo salca e gatshme prej karotave shkon aty. Ndi. Mishin e ketë marinum me? Vetëm me qip. Vetëm me qip edhe mëlmesat, po, biber të rosh. Biber edhe veget edhe që kiti? Kriv, veget, biber të kuq. Okej, mirë shumë. Hajde të shkojmë tash të fetia, fetia. Tash i qita në milin. Po.
pak peci vesh me të bardha dhe të kospicita këto. Do me thonë, sa të bardha të vesh i ki pas? 4 të bardha të vesh dhe i kom tun me pak rëp. Po. E se manë edhe fort sa ta të bardha të vesh. Ja kom qit një ka një të kusht e vesh. Edhe i qita 5 lukë mil pak. Për me konë se shka komili ka një herë e pashtë ja ma i but, ja ma i fort. Qa ashtu. Për me konë mos me dështu. Qa ashtu. Shpe me dështu a petë është ma ndryshe. Po, këthejhësh e bën prap. E kemi pak kohë që kemi. Qa ashtu. E kështu që të ashti pepërzi. Edhe këte e pjek në temperatur? Po, temperatur 200 gradë për një tekshirë 5 varët a shpi rrimë. 15-20 minuta. A, topat e fërgum ti qëtë ko, të gatë shumë. Po. Mësu që së përdojnë. Pasi që një vesh. Pala jo më vesh bukur. Ka vesh Vjollca Lapashtica tërë këtë edicion. I kam veshjet e bukurat të Vjollca Lapashticës. Një mpuq për Vjollcen, një mpuq për Armendin për flokët e mia Trenta që qishto, edhe një mpuq për Sofkën nga saloni Arta dhe Nagipi. Ndërsa, mos të haroj të përmend edhe Adriana Pullën, e cila më ka qëndruar gjithë një pran gjatë komplet 5 sezoneve. Falenderoj Adriana, ju falenderoj të gjithve juve, edhe të gjithë sponsorve i falenderojmë në veçanti Ortaris Ora, për ato orët e bukra edhe orët e mija këtu. Delimanos, për ato enët e bukra që përshkojnë në shtëpit e garueseve tona, të mos harroj Spitalin Amerikan për analizat që u ofron garueseve tona dhe veçanërisht mamografin për ato që i kanë mbi 40 vjeç dhe natyrisht Podravkën e cila e ka mundësuar këtë garë dhe i cila i jep prej gjepit vetë 3.000 eurot kapta. 3.000 eurot kapta kanë me shku të njena prej garueseve këtu, që tash përshkojmë të fetia, tash ojmë fetie, o, specat e kuqë. Po, i kom pjek. I ke pjek. Po, i kom grimcu. Edhe tash i ke qitë këtu. Po, i kom qitë këtu, se tash me qitën, kjo tash vjen të upri, këtu vjen të mshil pak me brëndë. Po, okej. Edhe kur bo, ta ne pështjelë me ato tjera. Okej, shumë bukur. Tash vete zira për çka i ke? Këto vete zime i ndrydhi, e kësa i rolatës jaqes, po me kastravica, me to dhe ta një prejnë. E prej, oke. Po. Do të thotë, dy vez? Dy vez i qita kastravica të grimcum të shi. Sa, një 4 a 5? Po, një qashtu, 3-4, se dhe shumë nuk është të e madhe shumë. Një lugë, dy lugë i qëtëm ojk, edhe i qëtëm një lugë majonez, edhe pak vegetë për qëtëm, po. Shumë mirë. Tash? Speca, tash speca. Bukur shumë. Tomate, speca. Nice. Tash këtu i ke qitë këpurdat? Këpurdat në vaj. Okej. I qesim në shtimosën, po? I ka vërdisim, asë ne i hekem frezjarët, i qesim pak pavlak dhe katërvej. Dhe me thame pak flugur paste? Po, vish pasta me kongështë të mërë shkoftë, dhe në mos më bëhem, po. Atër 5 vej kemi. Okej. 2. Ja qesim që të dy, se mësë të nabot e prasë se shkaku të pris. Edhe ja qesim pak vaj, për shkak për me shtjedh ma letë. Buka? Buka, pak pudër. Edhe sa vez? Edhe 4 vez. 4 vez, ok. Kjo është rolada nëmër 2 me spinaq. Me spinaq. Shumë bukur, tash po fillojmë. Tash përmarim vajin e ullirit. Oskore përqesim këto kungulishkat edhe këto dhe përzitën. Tani i je kënë këto i qesim specat edhe të kështet edhe atë ngjyrat. Këto për çka i përdor tash? Këto përqesim të mpjot të bifteki. Po, të bifteki. Se dhe me ba veç garner tje, është veç biftekin me perime. Po edhe me një, nëse muj, me mëri me ko, me bo një copë pjesë bukës me qitë biftekin për vijin, për siper.
fakte me me ai kosi me majonez. Me majonez edhe kasavica. Ve strongoj po. Edhe e mbush, mbush. Wow. Wow, fetie, wow. Bukur. Çka? Veç çomşt, dy ve, edhe pasat pak vaj, kur gjë nuk ka tjetër. Okej. Okay. Brumi thjesht, kështu atë në po. Tash këtu çka kena me? Tash këto me pa disponjen e ambërsirës. O leja e dashurisë. Arra, krej, co? Po. Ok, a i kit numru me? Jo. Jo, dhe me thënë një muj mi marrone. Po, qëshje. Ok, nice. Qaj pas ke bo arrat e mira. Tepert mira. Këndaj, qka qite labinot? Një kokos. Po. Tri lumi. Po. Edhe gjus pak o plurë për post. Ok, shumë mirë. Vez kuqe si ki qit? Jo, ajo është për fill. Ok. Po leja e dashurisë. Ashtë. Ndërkoha, mundesh me na tregu si e ke pregadit në shtëpijate? Këto janë malina që i mbledhem. Po. Me langt malina. Po. Me mana për ndryshe. Po, mana. Po. Edhe me dy pudinka prej mana. Po, do të thotë pregaditet kjo. Po. Qitet në kallëp, ngrihet dhe pastaj prej kallëpit. Pastaj fillovatet. Kallëpja duhet me qenë i lakt apo pak me yndyr? Jo, jo. Ky ka pak gjysëm puter, pak puter, e mana të. E qashtu. Ok, do me thonë e ke me pak yndyr, me pak gjalp, në mënyrë që edhe me umbajt ajo porcia, edhe me dal prej kallëpit ma shpejt. Me? Ta shpeqisim djathën qëtë. Po, bëbeqi. Ja qesim po, hudër ja qetëm. Na i mëlmesa do me ja qita jo. Po, ja qesim pak origano. Bukur. Ajde. Bukur. Qito... Gjeri me këmë pak ojk tart. Ok. Po, për mu lidhen kja. Dhe me thonë, ka pak mëlmesa të ndryshme, qëpare dojmë mund e miqit. Po, qëpare se i pashije, se është dikush nuk i donë, dikush nuk e donë oreganën mund e të miqit kobër, za diçka tjetër. Po, se shabëllë dhe këto kam pak hudër, herë, unë edhe që pak i qita, përshka këtë mos më jam ujtën shumë hudra, por i ganë pak vaj edhe pak oj këtë. Edhe oj këtë, pak. Shumë mirë. Edhe i qesëm edhe ullit, i rendisëm edhe... Ullit pa para. Po, pa para. Po, që mësë më nga që dhuna një aty. Me një më nga i po, që ashtu. Kjo është është për mëllësit? Po, për mëllësit, ma si shpura e shune dhe pjekët kjo, po. Që edhe muftofën. Dhe me thonë, ti po i hek këto senet? Do, ja të mishin fondë me lomën. Po, që ashtë. Se aje mu pjek shumë nuk bërë bifteki, edhe me kori dzitë është më gjithë. Këtu ka në hy vezët e bardat të. A i këqit pak kryp këtu? Po. Po. Ta është kuqeve të vezve, qaj këqit, qaj orë njësishtë është? Jo, sheqer plohër. Sheqer plohër, po, me, edhe një gjalp. Me, po, me dy lukë sheqer kështu. Normal, dhe, po. Edhe edhe një gjalp komplete, 250 gram gjalp. Edhe tash? Tash e rejhim me mikser. Tash e rejhim me mikser, e rejhim dej sa të konë, edhe dej sa të zbutët edhe thët, gati jam.
Ta shohim këtë bukurit të ndej. Me hudër e ke marinu, tjetër, që ka? Krebi bërëgit. Kjo që ka? Është senf. Senf me qka e ki bo senfin? Jo, është kështo, është pikant po. Ah, senf pikant, okej. Dy lojet mishit apo tri loje? Tri loje. Në këto qaste, jo vendimtare, qastet vendimtare janë, kur ti kemi kuzhinjerët e Hotel Emeraldit këtu dhe kuzhinjerin e sheshit 21 këtu. Mirë po, në këto qaste, kur përgohet, piqet dhe t'hollohet, ne dëshirojmë ta dëgjojmë edhe një këngë nga Edi Furra. O, ka një mate. Tash lëng portokalli me konjak. Me konjak. Edhe vend të kuqe me sheqer. Pak sheqer. Okay. Edhe këto krejt po i tund nuk ki nevoj bile heq për atë mikserin, po i tund jo, i tund. Në shishet
lëngut. Okej, bukur shumë. Hajde. Ora përfundoi. Bile, të them kështu që e kanë pasur edhe një minut ekstra dhe tani do të shkojnë vetëm në aranzhimin e pjatave. Gatesa përfundoi, çdo gjë përfundoi, kanë bërë paragjella të mrekullueshme, kanë bërë mishin e mrekullueshëm, kanë bërë çdo gjë të mrekullueshme. Tani vetëm varet nga verdikti i jurisë se kush do të marrë, kush do t'i çojë 3000 euro në shtëpi. Toi, kuzhinierët e Emeraldit, hotelit Emerald, partnerit ton në këtë garë shumë të madhe, dhe të sheshit 21. Hajde, Enver, Arpsi, Vera, hajde, Dreni. Hallo, hallo, viget. Zer gut. Kjo është tavolina e zonjës Fetie Kongjeli. Paragjella, buka, ushqimi kryesor dhe... Mbëlsira. Ok, s'kini nevoj kur gjëtë shtash me fol. Shkojmë të tavolina tjetër. Edhe tavolina tjetër është gjellkryesore, gjellkryesore, paragjella, paragjella, mbëlsira dhe paragjella. Në këtë më duhet ta cek se ne e kemi lejuar zonjën Labinota, që të përdor specat të mbushura me mish të bluar dhe me fasule të gatshme. I ka sjell të gatshme, këto janë salcat të gatshme, njëra prej këtyre salcave është futur edhe brenda, si e gatshme, post që i ka shtuar salam. Do të thotë ju e dini edhe mishi i marinuar për fundi, ka ardhur i marinuar prej shtëpis, i pregaditur, kështu që ta dini, ne ja kemi lejuat të zonjës Labinota, plus edhe një gjë tjetër që ja kemi leju, është njëri prej fileve i pregaditur në shtëpi për shkak se kërkon 12 orë të ftohet dhe i ka sjell të gatshme. Kështu që e pat edhe tavolinën tjetër, unë tani u ftoj që të uleni në tavolinën e juaj, dhe njëri prej jush ta marrë detyrën e ati që do ta shërbej në pjatë, në një pjatë, prej tavolinës së parë çdo gjë nga pak. Atëherë, e keni shërby, hajde, ti provojmë. Më falni se edhe deserti ka mit, kështu që provoni edhe desertin. Edhe ta shohim. Okej. Okay. Tash kalojmë te tavolina tjetër. Tani e keni pjatën e dytë të zonjës Fetie Kongjeli. E keni paragjellën, gjellën kryesore dhe deserti vjen në fund. Urdhëroni. Okej, okay. Tash i kemi ëmbëlsirat. Good. Me që sot është finalja, të dyja garueset kam po një pun të shkëllqyr. Për një kohë të caktume që kam postone për gjithë këtë ushqim, nuk është kogja lehtë, po është pak fështirë. Pa ndihmë. Pa ndihmë në askuna, por veç pak të gjerët. E shumë pak, shumë pak. Këtu lundral edhe prezentimi pjatës si kanë bërë kandidatët.
Tavolina e dytë ka qenë më mirë prezantuar edhe për sy. Sa i përket edhe shijes ka qenë shije shumë e mirë. Po edhe pjota por ka qenë shijen e mirë, po ka qenë dyqysi më troqet bombe si tova shamu, që ka qenë pak si e luqap. Vota e me shkëm për pjotën nr. 2. Faleminderit shumë. Me? Yep. I didn't understand what you said. So, you can see it is the final. It's very properly done. Both of them, very nice done. Po shihet që është finalja dhe që të dyjat kanë punuar në mënyrë të shkëlqyeshme. So, I come directly to the point. Po I bi me njëherë pikës, drejte në pikë po shkoj. I think the second presentation was a little bit more professional, it looks a little bit more difficult. Prezentimi i dytë shifet që është pak më profesional dhe është pak më I vështirë që të bëhet. Mm-hmm. So you are for the second plate. Second plate, yeah. Dreni, pavarësisht që veç unë vendos, ti... Nuk e di që ka shtoj me dëshirë dyja të këshëm lënë të shkoj mirë, po vetëm se u tha dhe u po, u shiju gjithë shka. Edhe vota ime shkon për pjatë nr. 2, suksese. Okay. Letë vazhden. Jepe arsuetimin pse për shkon për pjatë nr. 2? Absolutisht se gjitha kanë qenë pregaditura në njërën më të mirë të mundshëm, edhe se cila ka qenë, do më thonë, e kombinuar me perimin ose me diçka në njërë shumë të pastër, shumë të këthjellët, edhe të shishme. Okay. Kështu që gjithë shka është për mu perfekte, I lumët. Uvo, faleminderit shumë. Thank you very much. Se dy të dashura që I kam, dy mike shumë të dashura me cilat, kohë pas kohë jemi takuar në po këtë kuzhinë dhe të cilat kanë treguar një mjeshtri të rrallë në kuzhinë. Të përgatisësh për 1 orë 30 minuta me 9 minuta të shtesë të vogël është vërtet fantastike dhe bravo ju qoftë që të dyjave. Halal ju qoftë. Po më dhimëni vetë që masanej kini me pas shumë mësafire, kanë me juar mësafire, të ka me tonë qa për një saate gjysë e ki bo atjes për bën të shpia. Për ndryshe, të dy mësafiret kanë marë komplimente si për tavolin, ashtu edhe për aranjim. Por, dihet se 3.000 eurot shkojnë vetëm të njëra. Qka po të nërpanja? Ti? Apo petia? Nuk më ime gjithu cila do që tjetë, për mu ka qenë shumë mirë që kom rritë e këtëm. Për voj shumë e mirë? Shumë e mirë, unë jam nane re, është për voja jam pak maje pak të e këtëmve. Okay. Jam shumë e knatë. Ka për dhe më thonë që petia vjetëra? Jo, ka për voj ma shumë. Si që i kere, o ka do këtë vre. Petia ti? Valla, për mu ka qenë një knasi shumë e modhe, se me tonë drejte kërë ku morë në fillim, ku më thonë, hajtë veshë se ku më di që është një që sigore kaq e mirë, edhe që një ku më një vetën mirë, se me të kalëzu drejten pak njëri kur pi bëndo vjetë, po me nënë që gorat e këtu kanë morë fundë për neve, e kështë të ku më një vetën mirë, qa do që tjetë. Edhe ki bo një qka për vetën, për ta mirë. E lumë të në shumë edhe besaj që ja kemi dolë mirë të gjithë. Edhe pa e ndirit pjuve shumë. Okej, shumë mirë. E, po tash, dhe qa me bo, njona duhet me vazhdu gara. Okay, s'ka problem. Orën... Këtë je mërë ti. Mirë po, orën e mërë edhe labinota. Edhe, të spitali Amerikan, shkon ti e bon mamografin dhe gjërat të tjera, por të spitali Amerikan, shkon edhe ti edhe I bon të gjitha analizat që janë të nevojshme. Enat e Delimanos, të dyjat e marri. Dhuratat e podravkës I mërni të dyjat. 3.000 eurot I mërë vetëm njëra. Ju mi që të ndëruar e dini. Ato që janë në angë, janë dy miket e mija. Ja dridha zemrën për tijes. Jo, vëllani. E tijes jo, u gëzove të? Jo, për mu e që të kështë problem. Okej. Okay. Unë ftoj tani në studio, në kuzhinën tonë, Arjetën, drejtoreshën e marketingut të podrafkës, e cila do të dorëzoj qekun. Hajde, Arjet!
Hajde zemër, hajde. Mirë se erdhe, Arjeta, Petia, Petia Kongjeli. Arjeta. Labinota Kurça. Arjeta, po vjen mirë. Zemër, dilëm qito. Dilëm qito. Prit, ta shune t'ja jap qito që i jep një ju për çdo javë. Req aty pak letëshojnë gjinja sa e bukurje. Labinot, faleminderit shumë. Ora, nga ortaria ora, ju faleminderit shumë për komplet kontributin që e keni dhënë, që ky emision të dalë vërtet kështu si ka dalë. Faleminderit menaxherëve të ortaris ora në pallatin e rinis, të themi kështu, si e na mësu me tonë bërë ramizi, i këtyn e hirëshit, kur në orën e ki me... Gravur. Me gravur të Radio Televizionit 21 dhe të... dhe të orës. Të redim jeshtri, një mpoq për redin, analizat krejt mi bomës ga bomës më shku. Unë e di që i kështu po kërset prej shnetës si kurune, po në regull jena, duesht mi bo analizat. Edhe em të Delimano zemër. Falemdir. Të tje, radha është edhe ty me të adhon dhuratën e podravkës. Falemdirit. Orën, me 2 vjetë garancion. Mamografin, pa tjetër. Edhe em të Delimanos. Falemderit shumë. Ndërsa... Okej. Ndërsa qeku prej 3.000 eurosh, i cili transferohet për mes bankës, paguan të gjitha tatimet, të gjitha gjërat, shkon në dorën e kandidates e cila, si pas kuzhinjerve, e kishte aranzhuar më mirë në pjatë ushqimin dhe kishte kombinuar çdo gjë me çdo gjë. Do të thotë kombinimi i përbërësve të ushqimit ka qenë perfekt. Dhe që të tre kuzhinjerët i lavdruan të dyjat, siç e keni parë edhe vetë, por që të tre kuzhinjerët ishin që çekun prej 3.000 eurosh, të cilin e dorëzon Arjeta, e merë, Fetije Kongjeli. Kesh, i tash, kesh, shliru. Për ndryshe, unë e një përqafim shumë të ngrohtë. Labinotës, keni qenë fantastike, më skoj mëri. Se kom pritë. Unë që kom pritë, më më koti qitë. Se me lapin që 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 të pokoj. Isolla, ki fatë dhe të kemë vjen shumë mirë. Për ndryshe Fetien, do të kemi edhe në emisionin e radhës. Unë e Fetia, do të ulemi dhe do të luajmë rolin e gjyqtarëve të hotelit e Emerald. Edhe unë e Fetia, kena mi thona, i kanë bo mira si kanë bo mirë, për shkak se në emisionin e radhës do të gatuajnë kuzhinjerët e hotelit e Emerald. Urime Fetie, ja pafsh hajrin zemën. Shumë faleminderit për juve. Shumë faleminderit. Ja pafsh hajrin. Inshallah. Edhe ty urime për të gjitha ato që ke treguar në kuzhinën tonë. Miqtë nderuar, unë ju përshëndes, këtu përfundon gara e madhe organizuar nga Radio Televizioni 21 Zero Pozitive dhe Podravka, dy firma shumë të mëdha, dy shtylla shumë të mëdha sa i përket ushqimit dhe krejt asaj që bëhet lidhur me ushqimin. Ju përshëndes me Edi Furrën. Çana kalan unë
sana kala për mena. Ni punar mi dis aman aman sana kala. Paskan se herilis, o Petri Todia. Mos bini u ishok e vlazen, paskan se herilis, o Petri Todia. Bravo, Din! Shana kalau